Nostalgjin për të shkuarën në Shqipëri nuk duhet ta lëmë të na ikë. E kaluara është shtëpia e kujtimeve të dashurisë dhe të trishtimeve. E shkuara është një rezervuar i madh dhe i pasur me eksperiencë mësime që na ndihmojnë të nisim më tej arsyet tona. Malli për të shkuarën është çdo herë më i madh sa më shumë që kalojnë vitet. Por nostalgjia jonë shqiptare ka sidomos malle dhe për të shkuarën komuniste që ishte te dera, por ne nuk ditëm dhe nuk e hapëm derën ashtu siç duhet, ose më sakt, nuk e mbrojtëm nga ana turistike ashtu siç duhet. Edhe tani, sot, kemi shansin që të hapim njëre mira të derë kur po bëhemi më të ftohtë se kur. Në vitin 2017, sipas Bankës Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim, 31% e shqiptarëve donin më shumë një sistem autoritar qeverisje sesa demokracinë. Raporti tregonte se pjesa e shqiptarëve që duan qeverisje autoritare është 3 herë më e lartë se ajo e qytetarëve të Evropës Perëndimore. Madje, ajo është më e lartë edhe sesa mesatarja e vendeve komuniste të ngjashme me Shqipërinë, ku treguesi raportohet 28%. Sipas vrojtimit, mbështetja për demokraci në Shqipëri është ulur ndjeshëm në 6 vitet e fundit, nga 57% që ishte në vitin 2010, në 50% në vitin 2017. Gjetjet e këtij vrojtimi janë rezultati intervistave direkte. Sipas Berç, hartuesit e sondazhit kanë pyetur 1500 veta për secilin nga 29 vendet e përfshira në vrojtim. Përfundimi kryesor është se në vendet ish-komuniste të lindjes, nostalgjia për të shkuarën, të paktën sipas Berç, është jo e vogël. Për këto dhe të tjera, ndiqni sot Esenc, disa kujtime me nostalgji, ku i ftuar është Sefer Pasha. Sefer Pasha, mirëmbrëma, dhe faleminderit që keni ardhur në studion e Esencës. Doni t'ju drejtohe me Zoti Sefer apo me shoku Zoti Sefer? Cila është pyetja e dur? Naturisht, jam bashkohor Zoti. Zoti, keni qenë shef i gatishmërisë në Gardën e Republikës. Kjo është edhe një nga arsyet pse unë ju kam ftuar në studio. Çfarë është shefi i gardës, i shefi i gatishmërisë në Gardën e Republikës? Çfarë funksioni ka pasur? Po, para se të të përgjigjem pyetjes tuaj, do ju sugjeroj një mendim. Patjetër. Unë kam qenë në luftën e Kosovës, në Kushare, dhe kam qelluar me top 75 mm pas brapsje. Mi po në ato kushte, kur qellonim mbi sërbët, nuk ishim mundësira për t'i veshur vesh me pambuk dhe me gjethe elisi. Në këtë kuptim, në një kram mështë nga gjumimet e topave, mështë zvogëluar pak dëgjimi. Kështu që kur të më pyesësh, do t'a ngreshësh pak zërin. Patjetër. Tani po i këthehem për gjigjës tuaj. Unë kam kaluar në disa funksione në Gardën e Republikës. Shefi gatishmërisë është një nga funksionet e fundit që kam pasur. Është një funksion i klasit të lartë që mbulon shërbimet, si thua, komplekse të Gardës Republikës. Aty ka disa degë, ka disa drejtori, janë shërbime specifike me përgjegjësi të madhe shtetërore, sigurohet udhëheqja e partisë, sigurohen delegacionet që vijnë nga bota, sigurohen objektet e rëndësisë veçantë dhe kur mu besua kjo detyrë, unë kam punuar me shumë kompetencë, me mjaft profesionalizëm, me qëllim që detyrën ta realizoj në klasin më të mirë dhe ja kam arritur këtë qëllimi. Arsyeja primare që ju kam ftuar në studio është që po e them kështu pozitivisht, është që keni jetuar dhe për rreth 3 vjet në vilën 31, në vilën e Enver Hoxhës. Si mund të jetonte dhe të punonte një herësh, edhe të kryente detyrën dhe funksionet e tij, një gardist i ri i besuar, për gati 3 vjet me Enver Hoxhën. Si ju than që duhet shkoni të bëni detyrën tuaj atje? Kush ju tha? Dhe pse u zgjodhët ju? Po, ju kuptova që ti përgjigjem plotësisht për pyetjes tënde, që është shumë interesante, po ju them një gjë që jeta ime ka qenë me detyra shumë të vështira.
jam detyruar bashkë me forcat e zbulimit shqiptar që të mbaje në një gjuhë dhe kapsula helmuse në disa detyra specifike që kishim në kufirin shtetëror. Pra kjo ka qenë një nga momentet, si të thuash, më dramatike. Kam kapsula të vogla? Po, të vogla. Me çfarë materiali brenda? Me material helm. Pa, me helm. Po nëse për shembull asfalia greke do të na kapte, unë duhet dhe kolektemi duhet ta pinim, ta kapshonim kapsulën dhe të vdisnim. Se për shembull një nga terroristët e Dropullit, Anastas Mari, ai terrorizoi Dropullin. Dhe hodhin e erë depon e madhe dhe mapon e Vrisërasku dhe shkonte me Mëqeu dhe urdhren Veroqa të kapet në Athin dhe të sillet e dvaret litar zbulusat që solon që nga Athina në valigje me shumë mundime i mbanin këto kapsula në gjuhë dhe terroristin e solon në Dropull edhe e varën litar. Në këto rrethana, po e kuptoni që këto janë kohë shumë të kaluara. Po për sa kohë keni mbajtur këtë kapsulën? Unë të tjerët më shumë. Unë e kam pasur në situatat e mia një orë, një gjysmore, sa kam mbaruar punë në kufirin shtetëror. Koha kur ju punonit në kufi apo jo? Po, keni punuar rreth 9 vite. Po, tani do t'i kthehemi përgjigjes tuaj. Kthehemi vilës 31. Po, tek vila 31. Unë kam qenë shumë i ri tek vila 31. Dhe që t'jemi sakt dhe transparent me përgjigjen e pyetjes tuaj, unë nuk kam pasur në një funksion të rëndësishëm. Dhe kur ne biseduam bashkë, unë do doja që në studion tënde të vinë figura të tjera që kanë qenë shumë afra Enver Hoxhës. Për shembull, është botusi i veprave të Enver Hoxhës. Nuk flet. Është shoqërusi i tija. Nuk flet. Po nuk flasën, e di këtë gjë. Megjithatë, në vilën 31 nuk kam qenë vetëm unë. I thonit, edhe atëherë i thonit vila 31, si i thonë? Po, vila 31. Po, ka qenë shtëpia e vjetër dhe pastaj u bë edhe shtëpia tjetër. Aty ka pasur, është si të thuash një gjerdan me trupa, me gardist, me oficer, brënda dhe jashtë, deri në paradhomën e Enver Hoxhës. Mbetet periuda më e shtrenjtë ime, më interesante. Çfarë s'kam parë në jetë, në një karrierë 40 vjeçare, po shifja Enver Hoxhën disa herë, me një pamje aktori, mënyra si lëviste, gestikulacionet, si e mbante veten, si përshëndeste gardistët, si përshëndeste oficerët. Ishte si të thuash ishte një gjë e rrallë dhe unë shkova maleve, ku nuk vajta, me kë nuk u përplasa. Pa i mbeti figura ime emblem, nuk e harrova dot. Edhe një material dhe në një libër që kam bërë, sa herë që dal në Tiranë, do të shkoj nga bloku, sepse aty e kam parë atë figurë të jashtëzakonshme. Po desha ta lidh këtë gjë që ne e shikonim, disa nga shokët tanë patën mundësi të bëjnë edhe foto me të. Mua nuk më krijua kjo mundësi. E me gjitha të, lidhja jetës sa ti burri, me ato që kam parun, kishtë të bënde me biblioteken. Ne e shikoni, i përshmërojët jashtë, një qovë se do të hapesh drita në studio, a i nga dhoma gjumit do të shkonte në studio. Po me sa duket, unë gjithë një amë mëndësoj, dhe oficerat që kanë qenë brënda, aty më thoshin që kur kishte probleme, a i pënonde deri në orët e vonat të natës. A i, kur kishte mundësi, edhe komunikonte, edhe fliste, edhe bënde. Për shumull, a i një natë u shqetsua, ishte ftohtë, dimër, dhe si oficerët dhe gardistët duket përplasin këmbët aty nga i ftohtë i madhë. A i vuri duar në dritare dhe i pa, që po bëhet poshtë, dhe zbriti. Dhe një nga gardistët që nga librashti, i hapi këtë gjaketën këtu, i tha, po ti s'ke fanel leshi, gardisti nuk mund të thoshte gjë, i qëndroj i gatitur.
Dhe i me njëherë merë në telefon. Merë me njëherë në telefon, Kadrias Biun, dhe që të nesëmen, erën fanelat, erën qorapet, erën dorashkat, sepse gardistët që të përballonin ato shërbime ajtë vështira, duhet që edhe të ishin të përgatitur. Ku kanë qenë vendërojet e gardës? Pa, unë nuk mund t'jap tani një përgjigje, sepse aty ka qenë shtëpia e vjetër ku baton, ku banon të Enveroxha, dhe pastaj ai kaloi në shtëpinë re. Nuk kanë një gjë të veçantë, ishin rojet e gardës në murin rrethues, pastaj ishte oficeri aty tek dera, ishte oficeri brenda, ishte oficeri në paradhom, kështu që gjithçka kur vjen, ishte e kopsitur. Kur vjen nga ura e madhe ose ura e vogël, e Parku Trinia ka pas vendroje, apo jo? Po patjetër. Kur vjen nga Kryeministria ka pasur vendroje, po? Po. Kur vjen nga Libri Universitar, vendroje prap, apo jo? Të gjitha kryzimet, nga Libri Universitar dhe drejt tek ish vila e atje ku po e thoni juve, ajo rrugë ishte e ndaluar. Atje mund të shkonte, mund të lëviste vetëm në Verhoxha. Kështu gardistët kishin problem vetëm djalin e Haxhi Lleshit Agimi. Ai hidhej mbi gardistët dhe shkonte donte ta bënte këtë rrugë. Po një gjë është shumë interesante e lidh me ato që më kanë ngelur mua në kujtes. Enverhoxha që shumë i lidhur me bibliotekën e tij. Aq i lidhur sa për shembull shkonin oficerët, mjekët jashtë shtetit dhe sillnin ndonjë rraqe, sillnin ndonjë leck në kuptimin figurativ dhe Enverhoxha e merrte vesh. Në një rast atë i thanë se një mjek që ka shkuar në Francë ka sjell një valigje të madhe me libra dhe atë i bëri përshtypje. E kërkoi dhe bisedoi me atë. Ti tha, nuk e sjell asgjë, ke sjell libra. Dhe e diskutuan bashk problemin e librave, librat mjekësor që kishte sjell dhe i bëri shumë përshtypje dhe e bëri si thuash njëri të afërt, sepse që është shumë i lidhur me librin. Unë nuk marë përsi për të them se çfarë ka thënë Enverhoxha, po nga ato se vinin fjalët, nga ato që dëgjoja, Enverhoxha e kishte dasëm, e kishte fest, kur i vinte një libër, orë të tëra e kalonte në për bibliotekë dhe e shikonte bibliotekën. Nëse do kishte një libër, kje do ishte lëvizur, se ishin oficerët. Thoshte, kush e ka lëvizur këtë libër? Ishte aq e lidhur, ishte aq e lidhur me librin dhe sidomos me studion. Tani po më thoni që Enverhoxha kishte gardist në korridoret e vilës. Patjetër, patjetër. Po kush do e vriste Enverhoxhën brenda në shtëpi? Nuk është puna se do ta vriste Enverhoxhën. Mjaftonin po, gardistët. Unë nuk mund ta jap dot një panoramë të plot si ushtarak që jam për gjeografinë, sepse ka lëvizur Enverhoxha nga shtëpia e vjetër tek shtëpia e re. Por aty ishin në rreshtin e parë ishin gardistët në murin rrethues, pasaj ishte tek porta, pasaj ishte oficeri dhe oficeri i brendshëm. Lëvizte vetëm, mbante një shkop në dorë me të barsolinën e zezë. Për cilin vit flasim? Po, flasim për vitin 69, për 70. 69, 70, 71 gati, ja? Po, dhe dhe në takimet që kishte me oficerët, i pyeste me shumë mirë njoje, me shumë mirë sjellje, dhe nuk, edhe kur shikonte në një gjë si që e puna e atij të ftohtit, ai kurse si, ruante marrëdhënie shumë të dashura, i pyeste nga jeni, nga bëni, dhe ai imazh më ka ngelur në mendje. I marë, se pash edhe më vonë, unë shkova dhe te Berisha, më vonë, dhe pash shumë gjërat tjera, por a i qenje fenomen në pamje, qenje fenomen në sielje, edhe kështu mbeti një imazhin e shumë figurave të gardës që kanë ardhur dhe kanë ikur pa anë e fundë. Kishte botën e tij, i thanë aty,
po ta them këtë edhe për kuriozitet për lexuesit. Dëgjues. I than oficerët që oficerët i than komandantit të gardës se bloku ka qenë mbushur me nuselale, me ketra, me kunave. Ishin te oborët e vileve. Po, po. Me dhjetra. I than komandantit të gardës, ka nuselale tek vila e Enver Hoxhës. Ai tha, po çka këtu? Diku që tha që nuselalja, kur të shtin, kur nxjerr këtu, ajo ka helm. Edhe ati i bërë i përshtype dhe i than mjekut, po jo i sufkalos, i than Fejzi Hoxhës. Edhe Fejzi Hoxha duke bërë shaka me Enver Hoxhën, se doni që t'i vrisin nuselalet, duke bërë shaka me Enver Hoxhën, në një moment qetësie, ja thot këtë gjë. A i kështë e qeshur, dhe i kështë e thënë, nëse lale është gje e bukur, është simboli bukuris, është një mrekulli, mos e luaj nëse lale, dhe i kështë e qeshur. Si sillesh familja me, ju e shihnit edhe familjen e udhëheqësit? Çështja është se grupet e tjera që kanë qenë tek shtëpia e vjetër, mbase kanë të tjera mbresa, sepse aty dikur bëshin me dhe mbledhjet e byros politike. Ndërsa, kur kam qenë unë, nuk kam pane me shikonin vetëm në Xhmia Hoxhën, ajo që një grua zonjë, një grua e mrekullueshme. Kush e di se sa herë keni numëruar ato pllakat e rrugicave, vazot? Po, të gjitha, jo vetëm pllakat e lulishteve, muret, shpendët, bredhat, sepse ndonjëherë bënim shërbim me 4 orë, ndonjëherë bënim shërbim me 8 orë, dhe ishte një ngarkesë shumë e madhe. Kam mbetur aty tek gjeneratat, tek brezat e gardizve, të oficerve, që kanë ardhur, kanë ikur, kanë dalë në pension, nëna Enver Hoxhës, në mënyrë të veçantë, Gjylua. Ajo thoshte, ku jeni djemë të nënave, kur kishte festa. Po ju vetë e keni parë udhëheqësin me libra në dorë? Kë? Enverin? Pa tjetër. Po Enver Hoxha, edhe kur dite në Komiteti Qendror, edhe aty do ta kishte një libër në dorë. Edhe aty jashtë, kur dite në verandë, ai që shumë i lidhur me librin dhe kjo është një nga mbresat e mia të pashlyshme. Që i qash zakonisht edhe në shpinë e partisë. Kam një pyetje se nuk na ndjek njëri tani, po është vetëm mes nesh. Kush ja vodhi bibliotekën e Enver Hoxhës? A regjistrohemi? Regjistrohemi. Po. Vjedhja e bibliotekës ka ndodhur kur un jam kuadër i lartë. Kam ikur dhe jam kthyer. Kam në varësi objekte të rëndësisë veçantë. Por, kanë ardhur në pushtet forcat tjera. Nuk janë... Kanë ardhur... Po, kanë ardhur forcat tjera. Dhe unë isha si të thuash i trëmbur se qëfar do të ndodhja dhe ndodhja jo, dhe më hoqen, më pushuan nga puna. Unë pashtë një rast, një nga figurat e kohës, që në gjithi shofen i lartë, unë isha jashtë dhe mbushi dy thasë me libra. Njëri, nga ata oficerët, më tha mua, më ndimo, sa ti qojmë librat tek rruga Abdul Frashëri, ku kishte shpinë ai personaliteti. Edhe kështu vajta për të ndimuar. Personaliteti nuk ishte njëri i zakonshëm. Jo, nuk ishte njëri i zakonshëm. Ishte figurë kryesore. Tjetër Arbënori. E them unë. Edhe, kur i lash librat atje, shava, si që shajmë ne në Malakastër. Edhe, pash librin dhe borat e Kilimanjaros të Ernest Hemingwayt. Kishte rënë nga peshat, nga kutit, nga... Atje, thashën, për të paku, mira libat e Enver Hoxhës t'i marin këta, edhe e mora atë librin dhe borat e Kilimanjaros, e futa në gjep, edhe e kam bibliotekën time. Si gjënë më të shtrejnë, në qofë se për shumë unë në kohë të vështirë, në kohë drame, në kohë të lashës, do lexoj një nga tregimet e Hemingwayt, Parisi nuk mbaron kur,
një kafe e bukur e plot drit. Dhe e kam, jo pse nuk ka tregimtar të tjerë, po sepse këte e kam kujtim nga biblioteka e Enver Hoxhës. Nuk e di se çfarë bastard e bën këtë gjë, po spagu duhet të ishte ruatur biblioteka. Pra urdhër i veçantë për të marrë librat. Po një gjë, po biblioteka është gjë fare. Po un kam jetuar aty një situatë dramatike dhe me këtë rast un e përshëndes Neritan Cegën, megjithëse jam i kundërt në ide. Ai ka shpëtuar bllogun, se mund të ketë djegur fale vila e Enver Hoxhës, mund të ketë djegur bllogu. Po ai duke qenë një intelektual i klasit të parë e parandaloi turmën e irrituar që mund të bënde kërdin. Dhe aty ishte një komandant garde, Dane Binaj, që ishte i pamposhtur, ramet pas e ka vdekur. Por, diti ta menagjoj situatën Neritan Cega dhe biblioteka është gjë shumë e dobët, shumë e vogull në raport me dramën që mund të ishte zhdukur shtëpia. Unë sa herë që shkoj nga bloku, ashtu si dhe ju, më merë dhe mbiqë nga Gjermania, dhe gjën e parë që më kërkuan, ishte t'i qoja ke shpia e Enver Hoxhës, po grupe turistësh, duon t'a shikojnë, po ku ishin këtu delfinet, po ku ishin këto, po ku ishin ato, ajo është një shpi krejt e zakonshme në raport me shtëpit edhe vilat e kohës së oligarkve. Do të ndërpres pak, do të shkojmë në sugjerive komerciale dhe do të kthehemi në studio me komandantin tonë.